E, po, po, kur kam qenë si mësus, po, kjo është e jashtë zakonshme. Po, një ngjarje në jetën time që kujtoj shumë më mall, edhe shembulli më i men emnat edhe të atyne që nështë ta kam nejtë me te, një kohë blitz. A? Shembull, sa shkon të fotografi, fotografohesh, deli merë fotografit, sa kohë është aja? Edhe emnin e asaj vajzës që na ka fotografu në kruj, dëshire se thjeri, nuk ka harroj kur. Nuk i harroj aso hecit. Nuk i harroj. E kam pas shkru në jetën time bile. Ditarin, kur ma mi nuk kam shkru. Ditarin dhe ditar. Kemi qenë, dhe ditë, po. Kemi pas një javë, mirë po në vardunë dhe për disa ditë. E, sa kemi qenë, na atje, na kishë pasar komisioni për kontrol të shkolla. Dhe, kemi vizitu. Kemi qenë mësafirë normalit së Elbasanit. Edhe të rrethit të shkollave të rrethit të Elbasanit. Kemi pas udhëhec grupë, udhëhec punës atër gjatë rrugës, gani Bedhia ka qenë një themelu, atëherë themelu si abetarës në Shqipëri, edhe Lumnie Shehetila në ndrejtoresh e normale së Elbasanit. Një ngjarje interesante është, të shok i kam pasë mirë, të dytë asë njënë që janë jetash, këtë qikullë, ka qenë Halim Osmani edhe që ma vonë kanë bërë drejtorin këtë qikullë, edhe ka qenë Zenullahu një djali këtë qikullë të pashto. Edhe Zena propozoj, jo, pyti, ishim une, Halimi, Zena edhe ata dy, u theqete. Shqipëris, dhe përbota, ka mundësi me e pa e mërëgjë. 5 minuta. E gani, u thotë, po, ka mundësi. Ka mundësi. Po, mësta mërë vesh kush, adi mësta mërë vesh këtë grupë, se këtë grupë i zbënë kemë shku. Mirë. Unë zë puna, dhe përthët e alumnia, tha jo. Martini, tha jo. Pse Martini, jo? Ja? A, djali vetëm. Mundet më rrje dhe informacionit i ka dhe e fshelin. E kem vizitu Elbasanin, Vlorën, Thjerin, Fushkrujen, Durësin, Kavajen, Krujen e thash, Shkodra. Qysh kemë krejt rethonat për me shku ju atje? Një vit kemi prit deri nga kanë dhanë vizën. Ishte një grupë ato që propozum, a shkojmë, po nuk u, dhe më thonë, nuk u praqit krejt kolektivi shkollë, që ka qenë kolektivi madhë ata. Dhe mas një vitin, nga bëni listën, nga ambasada që prit, nga bëni listën edhe, po shkoni, dhe më thonë, lejo dhe më shkoni. Ta shte mushëm në listën, tre fesha, me shku dy autobusa. Edhe, kërë kanë shku, ves, aja, ata që kemi qenë listën e parë në kanë marë. Qysh, po mendoj, atër ka qenë diqka, ju thate, 72. Me shku. Qysh e keni përjetu ju krejt rrugën, edhe, qysh ka qenë pasallën në fi? A besën të që, shumë pak orë gjëmë kemë po. Veç ku s'ka s'kem pas qara. S'kem mujtë ma. Se unë... Asë një ka pas... Nuk ka pas, si me thanë... Ku kemi shku, se kemi shku në vizite dhe... Kemi marrë pjesë edhe në përgërët mësimit. Se si mësu, si me shku. Gjesë kur ka qenë një pritje. E tash, zhvillimi. 72 në fjalla. Zhvillimi nuk ka qenë dalimi malë me ne.
Dikun ka qenë ma mirë, dikun ka qenë ma keqë. Varë për venit, om varë për venit. Albasani kështë qenë mërkulli, shambull. Në thirë, e kam taku një vendastimin. Ptujzit. Kako arve. E, po të kalzaj. Në mas lufte, ka qenë një grupë, aty ka pasë atë tafërën pëmite, ka pasë aty, në më thënë rëthina jënë, i akuzum për bashkim me Shqipni. E ka qenë edhe një Mark Tusi, i njoftën më, i njoftën ka qenë atë. Shok i shkullës me Fehmi Aganin, kishtë qenë. Dhe një ditë, një mramje, aty në fije, po, po thonë, më shkojmë, sënte me pa një film italian. E tërë se kemë u fartë me pa filmin italian, a? Po a ishte atë në atë program. Më thërë, dhe nuk jam mirë, thërë, shpe një vetën mirë. Thërë, du më nejtë me pëshumë në atër. Pane, unë e nejta. Dhe, si kanë shku ata, unë e kam dalë fatë një lokal. Në nejtë me dike, në bisidu me dike. Po i shohën dy vetë. Kësim po anë, ditën që s'jam. Jam të rjesë, po. Po i ka jebër dhe një mirë, po. Po i Kosovë. Po i Kosovë? Po, ki ku me nejtë, po po thash me në nejtë erdha. Njeni kishte qenë i Shkupit, kishte qenë aktor. I ikun. Tjetër kishte qenë dikun i onë së duha qinë. Të dy t'ikon politik. Edhe, po më thot kë, i onës duga gjinë, tha, a ki ku me nejtë, të shkom më ku, kom. Tha, është njeni Gjakovës, tha. Ka qef me i po ato në zvet, tha, tranohet i shkreti. A ki ku më shkoj dhe tha, se, po kam ku, tha, dhe në mëngjes të më tunë, në mëngjes të ashe kam program, për dryshë dhe në mëngjes të rritë, më s'ki dhe. Ka shku e kam, po e dhe. Ko e tjeti, sa, i komunë Gjakovës. Cërit ka të në thaje, thash, i Uzit. I Uzit, sa, dhe unë i Uzit jam. Tha, po që shtirë është, sa, Mark Marko. Mark Marko, s'ke shanikor. Thash, ja, s'ke një tha për mua, thash, ja. Marka Tuqin, thash, po. A, Mark Marko, ja. U, tha, unë Marka Tuqin jam. E, u, këna që shkreti, ja. Qysh kanë, po menoj, qysh keni kalu saj përket kontrolit nështë, ka pos kontrola, ka pos nëjë... Në kufi ka kemi arra, ja, ja, pëllë masmërami. Ja, arti e kontrola s'ka pos, ja, ka pos. Ja. E kam taku edhe një atë sedlarve, babën agrën sedlarit edhe agim sedlarit. Agrën sedlarit ka qenë kamermani radio televizionit edhe kyshi. Në kavaj. Besa e në kavaj, po, në fushkruj, në fushkruj. A i kiste qenë pësus, një plak. Unë alem aty vetë sa me pi uj. Edhe, pyt, ka e një bëgjem? A ka në një për Prishtinës, tash, one. Veqon isha. Mase një tha grënë sedlarin e të uta sedlarin, a? Kështë i kam. Po, a? Pa, unë e më baba i tyne. Pa. Po, vjen tha mi morë dësene, bre kam jelë që u, a? Por ty, po ve. Si veta këta se disha që nuk u blonë. Edhe kam shku. E i bëra, erë në mu. E kishë pas një dhomë. So. Edhe me është për, tha se disave ju kom thonë nuk mi ka marrë kush. Arro Allah, vesh mi nalëshin kufi, pas besoj që i nalin atë o. Më thonë dy, e, po, e kam taku edhe këtë, kjo është gjallë, Idriz Zeqiraj. A i ka qenë atër këj dy fakultete, në Tiran. E kemi taku. A i kishë pas punu në këtë qikon. Pas taj karar në burga.
Pa. E ky vendas e jemi uzit, çka për dhe me dhanë, tha me të prongë, thash, vesh libra në të dërgjën s'du. Mi prongë një 40 kësoj libra, mi prongë. Edhe në kofi mi muar në krejt, asë një asë pëllë. E shi. Po, a patët në i pasoj ju kështu? Jo. Pasoj nuk kam pas, dukshme mirë, po duhet që ashtë të hapë, prej atërë. Për atëherë. A keni qenë edhe në atë kohë juve që i involvu kështu në lëvizje këto ilegale? Ndëgjo, lëvizje ju. Lëvizje ju. Mirë po, shokët e mi po. Pse o bua jo, nuk e di, po nuk ka qenë pa shembull 68-ën me Mohamed Shatrin e me Gjafer Shatrin e me, du më thonë, kam qenë në të rrjedhën e organizimit për Debustrat, katedra jonë, që ka qenë atëherë. Po, si organizat, ja. Si organizat, ja. Më gërvallën jam njoft mirë, se a i ka bashkëpunu me ne në redaksi, i ka ullisu emisionet tona. E kam di që është i involvum, po kurse kam vetë, se nësa kam jetë edhe aja prej ilegalitetit dësene që asë shka desh me ka dhu, këm ka dhu vetë, s'ka posë nevoj me vetë. Edhe me vetë, edhe me vetë s'ka lëzën. Njëherë, shkoj një grupë Shqipni i Radio Televizioni. Kishë pas që me shku dhe i Sufi, e nuk e kanë leju më shku. Tash, unë e Zenullah Halili ishim të në bife. Kim pas 4-9 bife. Erdhe dhe ullë me ne aty, ku bisedojme. Mralëshëm, shumë mërzitëshëm. Dhe thë Zenullah, që akime? A, tha, po ata që tha me shku një herë, bilin në Shqipni, tha, unë vërë, tha, shku një herë, tjetër në herë. Ja, tha unë, ja, unë e korë. Atë jo kam di që është me, është i involvum, të se. Përse dhe kadria ka qenë atë, po, ko shkurë, po me kadrin nuk kam pas, më thonë. A me i sufën kam pas, më abet. Më abet, jo për ilegal, po për, po. Shto. Ju më fa që edhe nësë që keni shku, ju është të tri shkolla që kanë shku, më është ndër prej shkolla. Ja, po. S'ka lërë mo, nuk ka lërë mo. Atë vetë s'ka shku më kërë kërë, nuk e di sa kohë mas. S'ka lërë mo më shku. A djenin ndështë arsujem pëse ndodhe ta shkjo kështu? Pëse ndodhe e ndër prejle, po më ndërë? Po, vigilenca ka qenë gjithmonë, malat e se ndon, nështë aja ka qenë veç provë. Ka qenë veç provë, qësh, sa kanë konkuru ma sa nej, sa kanë konkuru ma sa nej. A mundë një me më tregu pak ma shumë për demonstratat e 68-ës? Qysh i kujtoni, qysh ka qenë? Po... Ashtë me Gjaferin e me... Tha isha, dhe më thonë... Dhe të ka qikon të në, sa ke mujtë me bo, ha? A ta kanë bo ma shumë, po unë, dhe më thonë, isha krah. Krah i shumë i ljarë këtë tyne. Edhe isha krah për krahu në shesh kërësua. Isha krah për krahu me një kushëritimin, agjen e Antoqionit, Frani. Atër ka qenë studentaj. Po studentat, rinia ka gjunin, ka herë gjunin edhe pa, edhe gjunin edhe me kësi gurë katëror që janë. Po, edhe njoni një gurë katëror. Po. S'ka mujt me gjujt larga atje dhe ra ofër, i ra ati ajtë së ndonit. Nga, ta. Po, në smujtim, e kam që në shpinë dhe në banes. E masa ne, ta shvo, na. Po i them, po ja them atë nxarja ati. O, tha, nuk më biken men, kush më ka që në banes. E kisha harru, tha, kush më ka që në banes.
Mirë po, unë në emisionet e mija, si të them, kam pas fat, kam pas edhe redaktorët e mija, redaktorin e mija kam pas, po, kem bërë shumë punë që nuk ka qenë direkt, mirë po ka qenë domethënës. Ka fundi, shpartheo. Karboni i fshatit ka qenë një emision për tretën, që kam përgatitur dhe unë një kohë. Ka pas anekdotën popullore, ka pas atë, ka pas. Nga një herë ka marrë kritika se çka ke dhënë me fjalën me këta. Po çka ke dhënë popull, çan popull, çka thot, çka di unë, çka thot popull, ja ti kishe të marr vesh, a? Në rast kur ndodhen ngjarjet e 81-shit tash. La urni që edhe në karvan fshatit me dhonë një kongë serbe, gjunë serbe. Arpo, ane, arpo une përgjithsin për kongë serbe është, tharë nuk e marrë, se një atë fush. Arpo, shka të mjapin e qëtë, vetë nuk i zhjeli. Arpo, ta e protektori muzikës, ta e plisën, ata ta në kajë se listet i kani. Ato ditë, vjen nga njerë, vjen puna. E mbyllën shkollën e mesme në komunë të... komunë 5. Glogjani në komunë 5 është. Glogjani, afër Deçanit? Shkollë mesme, afër Deçanit ta. Po, a komunë Deçanit, nëse, po, Glogjani më kujtohet mirë. E mbyllën shkollën e mesme aty, paralelit. Edhe shkova bona një reportaj i mlefosër. Reportajë ka qenë dikun rreth 5 minuta. S'kam pas reportajën më dhënë, sa të kam pas reportajën, anekdotën populore, bisedën me... do më thonë, disa tema shumë interesantë, shkurta, po me frymë populore. Kongët po ashtu kanë qenë tip të. Dhe... shkrova një reportajë që mas mrami, është tash që mbyll shkolla, tash mi shkojnë bari e baresha. Edhe, dhe zëti me të një mua, e kishin pa qitë edhe kongën qobani qobanice, atë e kishin pa shkru. E gjithë, anë mas mrami, mas qasaj fjalije, e në shova kongën qobani qobanice, qobani, selvesh. Nesër, kur kam shku në punë, i kam gjetë redaktorin, dy redaktor, të më prit të dera radios. Martin, qka ke bo? Qa kam bo, Marta, qka shku emisionja, o e disha që ka shku. Një fjallë për mirë, s'kishe pa ditë me full. Se? Një fjallë për mirë, mërë me thonë, va. Ose që me thonë fjallë për mirë, kur të më shilje të shkolla. Të drejtori, shë redaktori. Ka pa një zinë edhe ka qenë një harë Dimiq. Slobodan Dimiq. Pra mojnë me Martin, dhe, që ke bërë, dhe, që kam bërë, dhe. A kam thonë nëjtë pa vërtit. Jo, tha, po krejtë një fjallë të mirë, dikun se kishe thonë. Shtita, që kam e thonë, thash fjallë të mirë. Tha, ku gjithë dhe thatë kongë? Aaaa, deshti dhe dhëtë. Ja, thashtë për kongë, thashtë për gjithësinë, thashtë unë, kam thonë si nuk marrë veshë. Kur tha mua mësë me të shu kongë sërbishtë? Hera e parë e mbromë që në shu një kongë në karvan fshatë, kur da fatë, ja. Se kishmet, më palë shu 2-3 herë, kishmet, funë. Po, po përdu më këtë i parë në rapat e fakulteti, se nuk më tregu për qatë. Unë pedagog, jam pedagog, po. Në fakultet ka qenë një mos jashtëzakonisht e mirë e rinis. Edhe jo vetë e rinis Kosovës, po e rinis nga Maqedonia, nga Preshevë, nga Mali i Ri. Dhe
është e dëshirushme që kishë me qenë edhe tash ashtë. Mm-hmm. Ashtë e më gabim. Po, profesorat e një posë për shambull? Profesorat kanë qenë mirë. Keni bëtë Shqipnis në atë kohë, profesorat? Profesorat e Shqipnis kanë ardhë kohë pas kohë. Kohë pas kohë pa kohë. Dhe dikë caktume, jënë gjitha dikët. Mm-hmm. Mirë po, kanë lënë gjurë. Kanë lënë gjurë. Son që shka qenë jeta kulturore dhe artuse në atë ku, për juve personalisht, keni shambull ka qenë kinemaja, teatreja, a i keni vizitu, a ka bërës organizime? Po, jo aqë shumë. Jo aqë shumë. Teatr pak ma shumë, të tjerët në film s'ke pa, që ka me pa. Ka qenë teatri më i miri, po, teatri ka qenë më i miri. E kanë qenë shoqatat kulturore që kanë qenë të forta, kanë qenë të mira. Edhe ato rajonale, po edhe ato qytetit. Ka pas për shembull shoqi ndryshëm prej tyre, prej ansambleve ndryshëm që kanë po, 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 po. Po ato kur ansamblet nga Shqipëria, kur s'ka shku, nuk i ka dhënë vene. A, këni... A mundeni nga përshkru nga i përjetim t'ju një kur ka ardhë nga i ansambri për i Shqipëris për shumë? Nëse ju kujtuar... Po unë t'a thash... Atëherë po... Atëherë ishte ajo kur i mora me zara i që va të shpija. A ka pos shpesh që kanë ardhë? Po kanë ardhë buko shpesh. Mirë po i mora se ata nuk e dit ashtë pse tek, po u gjithë dit i kam shku te grande i kam taku, gjithë dit. Dhe po ata dhe pushim. Po interesant ka qenë edhe, ha, ta është ndulli edhe një diçka tjetër këto. Ka qenë edhe një ekspozit për lidhjen e Prizrenit, pallatin e Rinis. Unë isha në pushim vjetor. Mirë po, një miki imi, Ramazan Muqolli, në kolovajzën e se djele që banë në reportaj aty, në atë farë ekspozite. Dhe reportajë ka qenë diçka fenomenal. Emisioni zakonisht ka qenë i imi, a? Mirë po unë pushim, nuk e kam bëhune. Po qdo ditë shkoja në... S'kisha që ka me bëhune, shkoja në taksi, dhe pse isha pushim. S'kisha mundësi më shkundeti, dhe... Tash, a dhanë emisioni... A bo, problem komiteti. Tash, dërzu shëriti, dhe më thonë, në qizimi, dërzu edhe Mahmud Bakalit. Edhe në rëzik, për vend punës edhe Ramadani, edhe kë Zënëllë Halili, redaktori. Dësë edhe redaktori kulturës. A shkua mas një dit tjetër, një dit a dy mas. Jo po të hanën, një dit mas. Edhe po thonë, po për të zemi mojë, fa maru, se he? Në kanë rëgë, fa për emision që ka bo. Fa ki di kanë komitet. Komitet që isha shku kur. A shok kisha. Se agim za tri që ne kam pas shok klasë. Agim Zatriq ishtë drejtori i televizionit atëherë dhe bashkëpunëtori ma ngushtë, dhe më thonë këshiltari ma ngushtë, kryesor i Mahmud Bakalit. E kisha unë një shok Taher Gecin, që ka qenë gazetari i Rilindjes, ishte edhe ai për shefi informatave dhe qka në komitet. A thërë, haj, shkoj të veti, ata që është mja bon. Shkova të Tahiri. Tahiri, Martin, kështu. Po bo që është i komiteti, nëzyret Mahmutit është dhonë shëriti, edhe nuk o mirë puna. Po që është mja gjithë dhe që është. Tha,
Dhe se mundet me një mund dikush ta vetëm Agim Zatriqi. Tha se Mahmuti Agimin e ngan. Edhe tash për dëmë shku në radio e mi e thonë këty ne, dha veç lutëm si ka dhe kuj. Si ka dhe kuj që të kam thonu me. Dhe ja, më s'ke dertë. Tu hypa njërë, ti thash aty në zenë, aty në që përshkojte dhe Agimi. Kur si kisha qenë zyre, më remendash, kur nuk isha, 100 herë, sa më sheke, hajtë dhe bre një ditë pije një kafe, hajtë dhe një ditë. Me shefa si kam pas njërë, jo si kam pas njërë, për më kam pas qef më rrasë, më falë një shpreje, një shpreje e ranë, mi për një vesha që shë dhërë. Ju ka dhua dhe po bin lift të poshtë. Në katën e dytë trak, ku ka qenë Ismail Bajra. Ismaili ka qenë drejtor i përgjithshëm. Ato e ka pas zyrën. Qelet dera liftet, ashenësorit, hën, Agimi, mërë, ku je Martin? Pse s'po vje për një, thasht, të të jem njës me ardhë. Mi e thajem, me kjerë po shkojmë bashkë. Si kemi hymë në kërë, ja kam qelë muhabetin. Edhe, pa e thëmë, kështë të kështë të agim. Martin tha, a dhe ti jenë qatë se pozicion është a? A shfar pozicion është bre? E të rokëm deri shkumë të televizioni, bam, bum, bam, bum. Kur imi nëllë para deri së televizionit, asë që kam shtri dorën, asë më ka shtri, asë nuk më tha po, asë nuk më tha jë, po zenin edhe Ramadanin kur nuk i ngutë në mo. Ska ku të zumë më thonë. Po, qëfar tjera këni pas për shemë reportajë që këni e fillu? Unë, me se të them, shtu mu i me thonë me përgjësi, përse nuk kom përgjësi kjo po, nuk më besoj që ka pas gazetarë që ka esë në për Kosovë ma shumë sonë. Një të njëra këmë bëllë gjatë luftë. A ju kujtojnë diqka që ju ka gjonë ashtu? Po. Ju kam bëjnë kujtëm? Po, shumë. Një rast, janë disa rast, po njëni nuk po e ka dhej ma mirë. A një rast tjetër, një po e ka dhej dikon një farfshati afer Prizrenit. Shkova me, e kam pasë shofer vlavën e Nazmi i Hoxhës. Ndjerë tash. Dhe hymë shkollë atë, kishë qenë e një përdojë shkollë, dyre dhe vetë, edhe po jasho, Kragujevkën në qoshe, ma më bani për shtypi, ishë mas demonstratave, mas demonstratave të dhe njëshit. E qka është e Kragujevkë? A se din qka është? Pushkë. Pushkë e kërëvijetë, me shëllë të e fa, me një fëshek. Qëka ki këta këtë më thash? Këte tha e kam, moft me orë, dhe në demonstrantë tha, me palu. Me para shuplak, halal ja kësha po. Vetë me veti, mas i shkua, tash i kisha i kalzoa ke qenë shkua teke. Tash pjanisim intervistës. Mu më interesoj këtash për fshatim kretë aty, për aktivitetet të përzanet. Para se mjanis, tha, a banë, më tha, kënë qenë do magnetofonat në lajë Zvicran, Nagra. E kanë post, ato shëritat në lajë. Një ora, dy më që me në qizun të. Tha, a më në shme nëllë, tha, më po me gabudhu, tha që ja, së në nëllë, tha që. Kisha me bon, këtë 5 minuta reportazha. E tja kam një, pa me bon. Djerës të uj. Uja përshë. Kërë e parë që për të mira pika, e nëllë atrak. Ditën e mirë është ku. Kërdojnë, a po më thot a i vlajnë, Martin Favre,
Se është bune, bre, thase, pa dira pika njerit. Thase, po t'ja pove, që kam fa, bre, bre. Jo, më shfar demonstrata, jo, më për demonstrata, hej, kejt pa lidhje për qa për aktivitet për fshatë, për, jo, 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 se s'ka qenë te politika, ja. Në më thonë, aktivitetin fshatë. Jo, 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 mirë po, ja, a kreti lisho, as 5 minuta nuk lisho, va. E dhe një moment tjetër, dikun, një, një, që selan. Dhe të zekje ka pak, isha me lisho, dhe donin bashkë. Edhe, doni për e banë pytjet. Po për me nëzirë për situatër, e me nësët, po, a mund është përna, ishë mas dhe në gjarje, në më thonë ishë katastrofë unë. A mund më në bo një krasim të kalumen me tashme, na? Këtë ashtë ishë vëllë bzekja. Edhe pse, ne deshte me marë tjetër kanë aty, mi pa kishë që vetë me fullë. Ne, se me bo. Edhe, janë i si pëta krasujnë, tha, të kalumen me tashmen, falë shpreja, tha, më të bëhat. E, një me ishë ashtu. Ka po, dhe tharë më në momente, shka po. Dhe ishtë ta me të që shka funksionu puna, për shumë? E, ndë gjë, tash. Ta baj një përfundim për këte ditën kur kam rarë në bërkë. Edhe kjo ka dhëmë për kretë punën për pashme. Kam ndohë që 4-5 vetë, 4-5 vetë, 3 vetë, 4 vetë i kam zavëncu të redaksisë. Më nëtë ditë në punë. Ishte e djelë, dita pranverës 82. Në ora ka ora 10. Për vjetori i demonstrata, da? Ja, ja. Ja, s'ka qenë për vjetori i demonstrata. Pak mas, pak mas. Pak mas. Pak mas. Edhe, boni telefonit zërë. Fa, dullë redaktori. Marën bëqaj. Martin, tha, hajde, te i drajtja. Ar meni, e, ma pasaj me shërit, tu ka dojt dikun se të vëndësu disa njerë, da? Edhe më duhet me... Me bënë diqka për emisione, ku di unë. U më thëtë shuqë, a, Martin Mërë, tha, një ditë, tha, një dile, sën për e banë në shpi. A, një dile, bre, një ditë, tha, të rrimbi li bashkë. Ashtë grumë, s'ki dertë. E ka marë shumë shpejt, tha, s'i këtë gërë, ne i ka bimë bënë dikun, ashtë edhe dhe shumë shpejt. Dhe erdha, mas në mjetë. Shumë kam punu, shumë. Po kem pasë vullnet, po ka ndohë që gjumëi nuk ka marë për cikletit për diçka që kisha një dyshim. Dhe tash, unë nuk jem me profesion, nuk jem gjuhtar. Nuk jem gjuhtar. Mirë po, tash, Ramadani ka qenë gjuhtar, letërsinë ka përstoj. Më thëtë, fa, Martin, ti nuk je gjuhtar, tha, shumë ma pak gabimi banë se dëtë që kanë, janë gjuhtar. Që të më thëmë, kam pas kujdes. Që fjallori për çka është, a? Unë është me minimizu, se pa gabimi krejt nuk ka, a? Bëhat me dashja, pa dashja. Po. Po, më intereson krej kjo aktiviteti ju i tash, qysh ka vazhdu edhe qysh kanë ardhe të shkuarja ju në bërë? Jo, unë bërë një rast të njeni dhe kështë e pason, mas i kam rranë bërgë. Kështë e pason, paj Martinja dhe është me rranë batin bërgë, se kërsonal, unë nuk kam, më thonë, kam full parimisht, edhe nuk e kam shikur rrethin. Nuk e kam shikur rrethin kusho e teko, i kam thonë ato që e dashtë më thonë. Po jo me u rrejt diken, po me thonë të rrejtin. Momenti
gjithçka është dhomë, domethënë shkrimet e mia kanë qenë frym tamanjerëzore. Tamanjerëzore kanë qenë, se ti ke mundë me pas qëndrim të mirë, ti mundë me pas. Me po tash në mirë, është normal që dish me thonë atë që duhet me thonë. Po jo si i organizatës, si organizatës ka qenë shumë vënë ajo punë. Shkova, pak para në burë, shkova, bona një emision në Unique. Dhe në Unique, kishte qenë i tubim aty, kishte qenë edhe sekretari i komitetit, por nuk e kom njoft, edhe ata nuk më thanë. Dhe nisa me bon, kisha shkurt, tashë, po, para mbledhjet që kishin ata. Dhe, po më thot ai, ban diçka një pyetje edhe për vllaznin bashkimin. Thash, po humor, thash, se s'ka problem, thash, po, a ka ndaj serb këto? O, e disha që një një kësë ka serb heq? Tha, jo, serb nuk ka, thash, që shkimi full ti? Sa kimi full, thash, ti? Sa kimi thonë? Do të me pas konkret diçka që, edhe, po më ban që, është, edhe më thonë të vërtetën, kërë më mërë, se pas një, disa dite e rashë mërë, thash, mas më pas kanë denë në nësua. Na, pas kështë qena, jo, kërko. Ja, kështë qena.